opozita akuzon se I ka manipuluar zgjedhjet dhe kërkon qeveri teknike. Si mendoni ju? A duhet të ketë qeveri teknike? Ja, asnjëherë në botë. Këtë meriton Edi Rama, ka fituar edhe le mapi. Sala s'ka pranuar, ka 35 vjet që s'ka pranuar zgjedhjet. I ka pranuar në herë. Asnjëherë si ka pranuar. Ai vetëm ka vrarë, ka bërë pisligjet gjatë gjithë jetës, I komunist të jetën. Se mendoni ju që Shtetet Bashkuara të Amerikës se kanë uruar Ramën? Do ta urojnë. S'është problem, do ta urojnë. E kanë uru gjithë bota, derisa e kanë përshëndetur. Si mendoni? Duhet të ketë një përsëritje të zgjedhjeve ose Ja, asnjëherë në botë. E ka merituar. akuzat shumë ka pasur Qa e televizori e djerë? diasporës, VIP Magazine. Dhe? VIP Magazine. Po, për Akuzat diasporë. shumë ka pasur dhe për votat e diasporës. Shumë bukur. Diaspora nga Anglia, nga Franca, nga Gjermania, nga Austria. Por derisa ata janë shumë të kënaqur me qeverinë që është edhe kanë votuar sërish. Po, këtë. pse edhe A atje mendoni janë se apo bërë, mund janë të bërë, kthehen? pse janë bërë pisligje atje? Kështu akuzon opozita. Po lejo opozita të punë ka Sali Berisha të jetën, ai do të fundë burgu se ka Nëse vrarë. nuk do kishte qenë Berisha në krye të PD-s, a do kishte pasur më shumë shanse Partia Demokratike që të vinte në Po, pushtet? ajo tabaku, doktori Shimi, unë jam I majt, por do të them që si futin në listat, po I futin në listat e hapër, që si futin atje. A mendoni se ngelën figurat e Partisë Demokratike që pa u futur në parlament që duhet të ishin futur? Në ratë parë du të ishte kjo Jorita Tabaku është futur. Është futur, po. Po, doktori s'është futur. Ilir Ali Mehmeti. Alamet, personalitete, mjek. Me këtë do ta zëvendësoje me një nga deputetët që është. Viqi ato, të LSI-s, ato, pisligjet e LSI-s, ato, Gjigjon. A e futët burger se ka djel, ka dyqane, ka vdjel sa s'ka ku Po të nga shkoj. Partia Socialiste me që jeni I majt. A ka ndonjë emër që nuk ju pëlqen? Më tho, të gjithë më pëlqen. Belinda Balluku është Me që përmendët Vend-kryeministër. problemet me ligjin. Balluku është e përsekutuar. Po Gjashka? Ha? Kush? Gjashka. Olga Gjashka. Gjashka nuk e di, a është e përsekutuar. Por Belinda Balluku e meriton. Bile me meriton bëhet edhe kryetare e bashkisë. Një nga do në përgjithësi. Ka shumë figura e Belinda Ballukut, me të që është edhe Jo, në përgjithësi. Dëgjoj. Cil? Belinda Ballukut. Tjetra jo kryeministra, jo Rama. Ja, atë që bën Edi se bëhet askush. Një dhe e dyta, nëse do bëhen zgjedhjet për bashki, mjaft kanë vënë Meshkuj, kryetar bashki me Bashën, me të gjithë, Meshkuj. Për mua, Balluku ose ajo Denaj. Si e ka ajo? Anila Denaj. Për mua. Asnjë themër nuk është vënë kryetar bashkie. Ne duhet të them na. Ço e mendoj unë? Nëse do bëjë zgjedhjet për bashki. Faleminderit. O Anila Denaj o Balluku. Balluku e meriton sepse ka qenë në bashki. Pse mendoni se Rama e dërgoi Ballukun në qarkun e Thierit dhe nuk e la në Dibër ose në Tiranë? Se lan Tirana, por e lan Tirana e fitoi edhe në kombinat ajo gjanë. Apo si ishte në kombinat në zgjedhjet. Balluku origjinale ka nga Dibra. Ndërkohë ka jetuar në Tiranë. Pse mendoni se e dërgoi në Thier? Pse e ndërgojnë Thierin? Po s'ka problem aty. Edhe mund të ndërgosh në Saranti edhe mund atë mendoj kryeministri, atë bën. Faleminderit. SBA ende nuk e ka uruar Ramën për rezultatin e zgjedhjeve. Gjithashtu opozita akuzon shpesh se I ka manipuluar ato dhe kërkon qeveri teknike. A mendoni se duhet krijohet qeveri teknike? Po sa I përket fillim fare që SBA-ja nuk është dakord, sepse dhe SBA-ja, si vend demokratik që është edhe I zgjuar që janë ata, e kuptuan që kjo ishte një gënjeshtër, është një farsë që u bë. Ishte mashtrim. Në fjalë nuk ishte zgjedhje, po ishte vjedhje. Opozita në këtë rast ka shumë të drejtë, edhe unë jam dakord me këtë, të bëhet një qeveri teknike, që dhe të shikojmë si do dalin gjërat. Pastaj, unë për veten time nuk votova fare, sepse e di që zgjedhjet tuk e neve nuk merret parasysh mendimi I popullit, po merret parasysh mendimi ata të vjedhin, nuk është fare zëri I popullit atje. Prandaj, unë jam një grua shqiptare që dua që
në këtë sistem unë nuk jam fare dakord, sepse këtu nuk po përfaqësohemi fare në asnjë drejtim. Për shembull, unë për çfarë të shkoja të votoja në zgjedhje? Për çfarë më thoni ju për çfarë? Të shkoja se nuk ka trena, se nuk ka tramvaj, nuk ka metro. Jemi akoma në kohën e gati të mjesetës, vetëm autobusa edhe kohën e Verit kishte trena. Imagjino këtu s'ka asgjë. Sado që thonë që neve jemi një popull në bazë të popullsisë kemi më pak makina. Vërtet ashtu është, por makinat duhet menaxhim. Kur nuk ka menaxhim, do ketë trafik pastaj. Kjo transportit është shumë përgjegjësi e pushtetit vendor. Po, menaxhimi i tyre është, po unë flas për të gjithë, unë flas si përbërje për sistemin. Edhe prandaj duhet që ne gratë, domosdoshmë unë si grua që jam, duhet të ngrihemi, të bëjmë protesta, jo protesta, duhet të bëjmë revolucion, ne gratë e Shqipërisë. Mos i çojmë se duhet të jetë kryeministri i Shqipërisë. Kryeministri i Shqipërisë do dali një djalë ose një vajzë, edhe vajzë po, të tjetë revolucionare. Nga femrat e opozitës, Asira, ose e qeverisë. Ato është e aftë për ta drejtuar vendin. Për mua nuk është asira e aftë, sepse ato bëjnë pasarela, më shumë bëjnë kush i ka çanta më të shtrenjtë, kush është më bukur, kush i bën flokët më bukur, nuk ka ndonjë që të mendoj për popullin. Dhe ajo do dalë nga populli, ajo ose ai do dalë nga populli dhe neve gratë do të bëjmë revolucion, jo protesta, por revolucion. Do bëjmë kurban neve për atë dheun, për Shqipërinë, nuk do bëjmë kurban kalamaj tanë, por do bëjmë vetë. Po, Berisha, mund ta drejtojë Shqipërinë? Jo, në asnjë mënyrë. E kemi provuar Berishën. Çfarë, ko tani të flasim? E provuam, nuk bëri asgjë. Asnjëri nuk bën për neve. Ata vetëm vjedhin. Po nga partitë e vogla, kush ju duket më i drejtë ose që mund të bëjë më shumë për popull? Nuk e provuam me ata. Ka marrë mandat. Po mirë, ai Agroni duket i mirë. Ai ka qenë deputet, po nejse, Agroni mirë ishte dhe Adriatiku dhe ai tjetri Qori, Shabani. Po nuk i provuam, do i shikojmë tani kur të përfaqësoj në parlament, do shikojmë se si do vazhdoj. Edhe prandaj duhet të themi që gjithmonë Rava për shembull në popullin tonë ishte sikur është sultan, sikur është mbret, edhe gjithë populli është i ulur në gjunjë para tij. Edhe çfarë janë drejtora dhe ministra, ai i rrotullon me lapsin e tij, i rrotullon. Bën një fjalë si do doj ai. Prandaj slogani është neve Shqipëria është e shqiptarëve dhe jo e tradhtarëve. SBA akoma nuk e ka uruar Ramën për zgjedhjet. Opozita e akuzon si ka vjedhur. Edhe kërkon qeveri teknike. Si mendoni ju? Do të krijohet qeveri teknike? Që më gatromu me të një e dyta. Po të ishtim vjedhë të mund vjetë se një 100, po jo i 500. A meritoi Rama këtë rezultat? Përdo? Rama i meritoi këtë rezultat? 33 mandat. Kush do ta marrë tjetër? Po kush do ta marrë tjetër? Po nëse do kishte pasur përballë një figurë tjetër politike, një person. Atëherë, po ta moshte mendjen, po populli, s'është gjë. Mendoni se populli ka votuar pro Ramos apo kundra Berishës? Përdo? Populli, njerëzit kanë votuar pro Ramos apo kundra Kanë Berishës? votuar nga halli, po megjithatë më i miri në këshit është. Faleminderit. SBA ende nuk ka uruar Ramën për rezultatin e zgjedhjeve. Ndërkohë, Plasi bytha se ngordi gomari Hoxhës edhe i plasi bytha Baxhis. a duhet krijohet qeveri teknike? Përshëndetje.